Mos kjoj. Mos kjoj. Që të kjoj? Jo, se ma ngjesin kapi, kapi, nuk ajo ta kam ka pi, ngjitë. more, pse po më qatë? Ajo mundohet për të mirë, po më Ajo qatë keq. Tha që mos i fol sepse ka pirë disa gota, kaq ishte i gjithë Pra, muhabeti dhe ne i tham. Benita ishte në gjumë, ku pati për me Ore, pi? mas pari kjo dhe me dash me pi, let pin. Po nuk ka lidhje, ajo po justifikonte që këto gjeste po i bënte se është e pime. Po, ajo flet. Kupton? Alba Po. flet që ajo ka i Po, pi dhe not, ne i tham, e ndarë për ke karë çfarë tu pas futesh ti, skandale. Sepse ajo ishte në gjumë, ku pati për me pi ajo. Dhe flet, dhe sa herë kalon te kjo e bënte. Ç'po po bën ti? Po ne me ato ishim dhomër zotri. Dhe i thash Lore, nëse kjo do të sqarohet me lap, sqarohet më vlla, pse flet ti, pse Po, unë a jam thjesht- aty, pse o, s'ndërhyj? Kjo është thjesht shfrytëzuese e çdo Po, momenti që shfrytëzuese, ka po. tjetri dhe çdo me i qitë keq tjerët. Edhe ban me tendencë, mas ta i thot, Po, jo, jo, po unë unë e kisha ty për të mirën të... Po. Ah, Mo, bre. Njeri një gotë me pi, ka pi. Po jo, mërë, se Nuk ka me lidhje, një më se gotë kanë gjithë ditën që pinë të gjithë, nuk ka Po lidhje për pse, atë, more, jetu ishte ma gjithë muhabeti ka ju të pi, dyve. Ka pi, ka pi, edhe i Apo thash, flisni- Alba, është hera e fundit që ti jetë më thonë ka pi. Ore, A kupton që a Shkojmë i do pi më një thonë me goti pi, tash. momentin që pin dal prej vetës, unë ish, ua. shkojmë i Po pi pra një dhe goti atë po tash, justifikonte që është e pirë, prandaj po bën kështu. Po me më po familja jam të thonë ka pi, hej, ka pi të thonë. Po pra, po ke edhe pse 6 po veta, ma ngjatë ke edhe kot? 6 veta të tjerë që thonë s'ka pi, vlla do të me e derdh dhe derdhi, kaq. Familja tona ças po të gjerë. Këto ditë janë kënaq. Pishman. Që jam marrë. Mo, bre, bos, ej, mos janis. Mos janis. Shumë mirë kesh jashtë, rahat. Kara pish. Një dhaf që ka nejtë të thoni 100 herë. Ej, po mos i bëm dallit. Mos i thuj ato gjana. Po jo, të marrë dinati për i lapit, pse? Se mundohet me marrë vëmendje, po si jepun ati vëmendje, personat e mi janë selektun kujna du mi Po po e jepe, keni shumë, o Benita, e keni shumë dame gabim këto, se ju në Jo, moment që unë komenton shumë Klodi, mirë, dy ai nuk ka sekonda. drejt hiq me Mira, të komentu them diçka, Jasmina, se unë ai nuk ka jam të drejtë, budallic, si të nuk gjithë jam ju. jo, Folni qit, folni veç qit. një sekond, Ai- nuk jam Jo, jo, nuk folni jam qit. budallic, Ai ka që të drejtë unë si mos gjithë me këtu brenda hit të pijen tem komentoj që e çdo theva gjë. me albën për qefit. Ore, jam shumë dakord me gjestin që ti bëre, në moment që ty të vjen një koment, të të flas diçka, si ty, Shpirt, si ai çdo koment kujt, ke të për vjen me- nga Klodi, jo, nuk ka li, sa shu i merrni ju, sa ai Klodi është edhe nuk më i e thot se tërhequr. Klodi e Si din. të vi nga Klodi, si të vi nga tjetri, nga tjetri, ju thoni. Lapinoti e ja thot themi se të s'po ka me qeshur. kon mu kap, sot që ja Nuk ka ka palu lidhje. Ludo kështu, kështu, si petull, unë nuk Jo kam Ludo, faje. ajo është shkap me Labinotin tjetër që Ludo ngjes. para meje ja paloj, edhe dje qëtu, edhe sot. Shumë mirë, Kështu more, që, po mu janë nuk do të më banorë, interesu Benita, ajo mos eci me punë, këtë po ai mendimin që nëse ai nuk mundet, mundet të më ai po flas. mendon që mundet mu kap me mu. A ti i dështoj plani me mu, me fillim si Po ka mirë, a ardhur, mendoni u do që ka afru te njerëz këtu që une, nuk ecin me plane dhe duan I të ka përfshihen? dështu, i dështoj me bijën po ashtu njëjt, tash mundohet me mu ka, po jo se s'ta jap atë mundësina, edhe pse na ka ra hise me një shtëpi, se ai mu, Po të gjithë se që ka jemi këtu mundësi. brenda, Po, unë themi po që foli në një veç për jetë reale nuk e vetveten kishim tam, punë me na njëri ka ra tjetrin. hise me ndajt me një shtëpi, Po, pra, po, do edhe ta është pranosh okej, atë ai me pas komentin, knaqësi me ziu najt ti. me mu, e para e punës, e unë e mi jap ati vëmendje në asnjë mënyrë, edhe kaq. Klode! Ti, to, mu mos po kap se unë isha me noti, ata dy lobat, ai i bon, unë veç deshta me një dhafin, se ju O, pas i 4 tha, veta o, Klodi i tha. Nuk e ka qitë fjalën. P, I, V, H, kaq. Ai ka qitë fjalën prej gojës. O i shpirt, mu noti vetëm ka thonë mi hangsh këto. Tash, me njerë me thonë, Pse ti come të on. mbron, okej, Po unë nuk s'po jam them ty që nuk mbroj. se pa fajshëm. Sepse janë bërë Nuk shumë- jeni të e janë- kuptu, edhe noti i ka, e Benita, ka një gjë se të kuptu, paralitetin fjalorin tek që këto. është tu përdor Edhe noti. noti e ka, e di edhe E ka unë gjatë këtë gjithë sen. kohës, Po jo që vetëm ta e dhe? ka, ai e ka gjatë gjithë kohës, se po mos ta kishte ai banorët e tjerë nuk do i ti flisnin me këtë lloj inati ose mlefi. Absolutisht. Ai Po, për jep mendimin komente, tem, Beni ke ti nuk e bullizim, dëgjon. Edhe që kësa, një që keshët krejt, atë natë për Elionin dhe juve që keni ba, sen heq, që e thë i keni ai gare. A mos sot drejt për drejt Po u i kanë, tha serb, o direkt u kanë Benita. bullizim, O noti. Benita i tha serb, ai ka të drejtë i bëj. Kush i tha serb? Labinoti i tha serb këtij, o Qa i pianist tha o serb. kushtrimi Labinotit, komentator Mbas tha asaj, qefinin, a i di tha çka ky, qefin, po, hej, sepse i ka thënë ky Ai masiri vetë se unë dua të rri. Pa është e lidhur me diçka O që ka Benita, jashtë ti po veti. mbron një person që nuk i mban Jam të muhabetet që mbroj. po je duke A? Benita? Po unë s'thash gja, unë thash Benita. qa... Ose ti. Ti po mbron një person që ti nuk je në momente të caktuara kur ai ta hedh komentin edhe ikën, ti ka vetëm momentin e fundit që ky i kthehet dhe ti i kthehesh këtij, mos u fut më për atë njeri, sepse ti nuk e di nga nis dhe ku mbaron situata. Jo me Labinotin, po me asnjë banor. Ore ti që askujt nuk i intereson asnjëri këtu brenda, se je për veten tënde, po je duke u përfshirë në situata që ty po normal që po përfshina se jam me një lojë, mu s'më intereson. Po nuk mund të përfshish për një person që e ha e nxjerr këtë nga goja vet. Veç tregom ç'a dula keq. Sepse ti je duke mbrojt Labinotin ndërkohë që ai po u bie në qafë të gjithëve. O shpirt. Sepse ti thu si ja tha ai këtë, ja tha ai këtë, lëri të bëjnë çfarë të duan me njëri tjetrin. Ti e ke personale nëse e ke me dikë. Shpirtin e pata me Labinotin. E ata që vijnë për me mbrojt nuk është problemi jam. Nuk është problemi si po rrinte, ikën, u shpërndan të gjithë këta. Pate ti situatën tënde, lëre mor gocën e ujit, se din ajo vetë me i fol çunit ujë. Erdhët dhe u mblodhët gjithë ai po hante bukë. U bët katër vetë aty duke i bërtitur në fytyrë. Po, për që po, po ha bukë, për që po ha, që për që ka hangër bukë mu vonë se bëha zamër. Se momentin që e O, nuk jeni të mla me kry, o vla me fol, po lemi të kry të, të, të mbaroj fjalinë. Po, që po jo, Beni, po jo, Beni, po jo, Beni, po 21 vjetë i kam edhe e di çka bëj. Nuk ka li, e di jo, po që e di që shumë e qetë, jo, unë jam person i qetë. Na, na, se vetë po, vërtet. ai momentin, Sa herë ma ka po. Ai, unë e kom veç bërtas, nuk jam as e dal prej vetës, pe bëj publikisht se në prime, e bani Benita a dur prej vetës. Jo, jam temperamente edhe bërtas, e rriti tonin, se me dalë prej vetës, e kapi derën edhe dal jashtë, se ku, ku vaj për këtë shtëpi. Kështu që Benita nuk ka dalë prej vetës, e para e punës. E dyta, Pse po kesh këto? Jo, nga që e sqaron veten, je ekspresive. Beso, po beso veç për. Mos e te pra. Po jam të kesh për mirë. Po për çka për të mirë? Po çka? Kjo do më bënë në vlogë dhe më bënë në këtyr. Të njerëz interesant. Të lutem se ishim duke qarë dhe të mërzitur, vazhdojmë. Bëj skip e dyta. Pa, vazhdojmë. Jo, serioze tani se ishim. Klota më del jashtë, del. E dyta. Mos qesh, mos dil duke qesh. E dyta. Momentin kur ai është tu hangër, don me hangër rehat, si korona, kur jam tu hangër, ha rehat dhe kom qef vet vlla, as me fol as sen, se kom qef me hangër bukën tem rehat. Kur të kryj bukën, 100 veta, si hijena le të më vinë. Ai tu hangër bukë, Benit, hajt tash kah fshije tokën. Kush je ti me më thonë Benitës kah fshije tokën. A unë e kesh të shku me marrë. Inati, thash nuk jam tu e marrë. Po pra, po ti, a i pe gjestet para gjithë kësaj? Qysh? Se sa i priti sa të mbaroi kënga dhe ajo tjetra e bëte nga mrapa. Kujna, kush? Alba. Alba. Që do të thonë unë për çata të shtëpi. Edhe u preka shumë u preka. Se Ore, po, ajo po, në këtë shtëpi ti nuk mund të jesh pi like Ti nuk mund të jesh vesh e sy në çdo gjë që ndodh. Zemër, unë ditën e Dolçes kam pi katër gota. Edhe? Edhe jam kanë mirë. Po kërkush s'më ka thënë, pse s'po më thonë mu, po po Po, po, jo, ajo e kushtrimi ka gjithë ditën edhe Po pra, po pse po i thot Alba kësaj? Alba e ka një të keqe. Këtu është tendenca. Po pra, po kjo nuk e kupton, që po i them unë kam një orë. Me më mu pijanicë. A unë që s'pi kur, që ato edhe që e pisha edhe më shkike për të keq se nuk ma kanë as vena, as vena nuk më pëlqen. Unë sen s'pi, as birra nuk pi, cigare hiç e hiç, alkoholin hiç s'e preferoj. Unë edhe kur dal nuk pi alkohol. që ti nuk ishe në gjendje të rëndë, se ti ishe në gjumë të flejt. edhe hajt thash ti pi dy gota. Ore me ty ishim dhomë, se na hëngre të pamë që shohim nga gjumi. Smut pak, vjella, po. kryt, pina hap, dhe ai prandaj u kthye në mënyrë se tha kur jam kthy unë. Tash m'u kujtua. Kam flashbacks, pasha zotin se s'jam kanë mirë, veç po më kujtohet fytyra jote kur je çu prej shtratit. Po? Shumë keq je duk. Kështu e kite ajt, kit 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 po, a disa keq. Po edhe kur ka flit, ka flit shumë shumë në ka thirrë dhe dy herë, dy herë ka thirrë dhe më trëfime se kam pa që s'jam. A ke ardhur? Po. Ke po a? Jo, more. Jo. Qysh? Mos di ma kur gjon se të ka ndodhur pasha zot. Po S'e di. Sa ke marrë na infuzione? Po, dy. Dy i ke marrë, a? U kam nej shumë, sa kam nej aty shumë the. Shumë ke nejt. Se mirë kështu, ishim të prit këtë se u fut, edhe tani, nga që s'po ditë e thamë për me infuzion. Bëj shtëpi vërdall, ne ulu aty vetëm kur del kushtrim. Po ky nga hyni! Pas e del Labinoti, po ky tjetri! Ky ndërkohë kish qenë i shkretë. Jo se mu mu kanë gëngjullu dhimtë e dhamit, kryt, barki, vjella. Qa po djone? Po me buka kur po ha, po m'ja presion. I thash, primani dokin tam, se badjava do... Ndryshe e din doktor jam që ka qitë edhe ma hek, ma qe diamantin tjetër kaq. Edhe qita është s'po du me ditë. Jo më mirë e ka Hajde di këtë president se mu më gjujtë e kot. Çka të gjujta? Unë i thash notit e labinotit për që jeni tu kop. Shumë kuqa, Ti më the vesh pse nuk po e kam mbron? Edhe vesh nuk kanë A më tha marrë do të me të arë, me mu e ki krysh par ta vëmu. O te, qik. Shpërtallon Spartan. Po kjo, This is Sparta. kjo e nxirri natën me mu vetëm se më shë aty afër, tu menu që unë, nuk shtiva kur gja aty. O thjesht deshta me i pyet fjala çka ishte, pse? Ti, A më erdhi me qesh, po se... O, Ore, a bëni- isha aty që po Ai, rrinte vetëm dhe për- nuk po bënte asnjë lloj gjëje, sa keni hik ju. Po pra, po pse, i to Edhe po i bini ndjek me mu. kavrinë sa i po Si dola, hante. se le kjo, kjo e pat kuin me ta. I Ai tha it's thash okay. okay. Albës, ti për çfarë futesh flori më vëlla flasim. Kush e betu mu me hik? Nuk e di, po na na na, na çmenën. Am- Ha. What? Unë veç erdha të të mbani me qesh, se këshër. Noti, që Sa anko... ka të bëj Benita të bat me, me dikon kë? Asnjëherë nuk thash gjo ty. Veç e di Jo, që... se kishte me ty, e kishte me atë. No. Kur një, kë një herë s'ka dalë kraja, jam pas nuk po du me më Po dalë. vi më shpejt ishit katër veta, Po këtë du që me më dalë donin, kraja. Raha gjoksin, jepi. Çka? Raha gjoksin. Qa ti ulo?